Jemi rikthyer sërish në studio. Shkojmë edhe një herë në Selanik, është kolegu Gjensil Shkrëmbi. Gjensil, përshëndetje. Atëherë, shoh që je me, nëse mund ta bësh, po të jap ty linjën, bëhet ti prezantimin, është linja kalon Selanik tashmë. Linja vjen në Greqi, përshëndetje Thimi, në fakt ja afër meje kam Luan Zykën, doktor Luan Zykën, kryetari i Komitetit Shqiptar në Selanik. Zgjidhet momentalisht përpara se ta krijoj këtë lloj diskutimi me pikërisht me doktorin. Momentalisht kanë ecur qeta, shumë ndryshe në fakt nga Shqipëria, edhe pse në fakt i morë pak në mësysh sepse pikërisht ka ndodhur edhe 5 arrestime në Kardhicë të Athinës, aty ku 5 antar të Komitetit Rom janë arrestuar për shitblerje. Kjo është i vetmi diskutim deri në këtë moment, e vetmi ngjarje, pasi çdo gjë është duke ecur normalisht, ka pasur normalisht deklarata nga të gjithë kryetarët e partive. Por për të rikthyer te Luan Zyka, faleminderit që e gjetë kohën edhe erdhe pikërisht në qendër të Selanikut. Unë në fakt nuk po e nis nxejt, por po le të flasim fillimisht për zgjedhjet në Greqi. Të rëndësishme këto zgjedhje? Edhe pse Cecil dhe Euronews ju falenderoj edhe unë si personalisht Luan në emër të Komitetit Shqiptar Selanikut, edhe si shqiptar që Euronews bën këtë hapje të madhe. Dhe është që pranishëm këtu në klimën e politike të zgjedhjeve kaq të rëndësishme për Greqinë, por besoj edhe për Shqipërinë. Faleminderit për Shqipërinë. Sepse natyrisht Greqia është shtet fqinj i Shqipërisë, natyrisht këtu jetojnë mbi 300.000 shqiptarë, kështu që çdo zhvillim politik në Greqi ka të bëjë direkt mbi shqiptarët, siç ka të bëjë edhe në marrëdhënien me Shqipërinë. Në gjykimin tënd çfarë do të ndodhë në këto zgjedhje? Si duken exit pollet, kush do të jetë fituesi? Një vërtetë është një vërtetë, një aksiom që nuk do kemi asnjë fitues sot, sepse sistemi është drejtë për drejtë analogjik, kështu që s'do kemi asnjë fitues, mund të kemi partitë parë Demokracinë e Re, mund të kemi partitë parë Sirizën. Këto të dyja luajnë sipas sondazheve. Si ekuilibrist është faktori i Pasokut. E të shikojmë tani të hënën, çfarë do. Ka mundësi që Pasoku të bëjë një koalicion me Sirizën? Jo, siç po vete puna edhe në Greqi dhe në Ballkan e në gjithë botën, asgjë nuk është e pamundur. Natyrisht ka fjalë që ka pika ku konvergjojnë Pasoku me Nea Demokratinë, Demokracinë e Re, ka pika, po natyrisht janë parti të ndryshme dhe nga anë ideologjike. Partitë për afërta janë Siriza me Pasoku, por janë të ndryshme përse përket materialit njërzot, sepse Siriza ka pëthuaj që 30% të Pasokut vjetër. Kështu që këto janë ajo në shtrati i zgjedhjeve politike parlamentare në Greqi sot. 7 kandidatë shqiptarë të cilët kërkojnë një karige deputeti në parlamentin grek. Sa i njeh këta kandidatë? Sa ata e njohin problemet e emigrantëve shqiptarë? Qa mu themi për ta? Jo, ne duhet të jemi njërë të qikë të saktë, më falë që u përthëm këtë. Jo. E nuk mund të themi kandidatë shqiptarë, sepse të gjithë ata janë shtetas grekë. Tani janë me prejardhe shqiptare. Prejardhe. Dhe sa ndjenë vetën shqiptarë, është problemi tyre, çështje tyre. Kështu që ata nuk janë as përfaqësues të komunitetit, sepse nuk i ka zgjedhur Komiteti Shqiptar, janë përfaqësues partive politike greke. Për fat keq, ndoshta timi personal, po me çka kanë dëgjuar edhe shumë shqiptarëve, nuk kanë dalë nga gjiri shqiptarëve në kuptimin që të jenë propozimi shqiptarëve të Greqisë. Edhe dyta, unë dy njoh nga ata nga afër, mund të them fjalë të mira, nuk do të them fjalë keqia për asnjërin, se nuk e njoh, po fjalë të mira për Fatos Malajin, i cili të paktën ka shumë vjet që angazhohet për problemet e shqiptarëve. Deri këtu. Unë bëra një pyetje në fakt, e pranoj korrigjimin tënd, për pyetja ime ishte kjo. Sa ata i njohin problemet e emigrantëve shqiptarë? Nuk e di, varet ata çfarë kanë në agjendën e tyre. Në qoftë se një kandidat nuk ka agjendën e vet, asnjë problem të emigrantëve, atëherë rrugë të mbarë të bëj edhe do zoti i zgjohen këngë të paknumi në një ditë, mendon dhe ai çik që përveç se grek është edhe shqiptar. Një çik diplomatik me përgjigjet Luan. Atëherë për ta vazhduar të pjesën e shqiptarëve, shohun fakt që nuk kanë mundësi mbase për të fituar një karige deputetit. Ti si e shoh këtë? Jo, nuk e di, dhe mund të kenë mundësi se varet nga marrëdhëniet që kanë, varet kush i pruri, domethënë për kandidat. Unë uroj që të fitojnë, kupton, çdo njerëz që, sidomos ata janë në partitë që janë me qëndrim të mirë ndaj shqiptarëve. Do të fillojmë që nga partia vetëm Nea Demokratia s'ka kandidat, me sa e di unë. Se mund të ketë dhe tjerë që si din. Demokracia Re nuk ka. Ka Pasoku, ka Siriza, ka Partia Komuniste, kështu që gjë e mirë është futën këta element. Se çfarë do që të bëjnë ata, do kenë çikmendin nga Shqipëria, kështu që ne nuk humbim gjë.
ka ndikim në Shqipëri këto zgjedhje, si do të ndikojnë në mënyrë të drejtë për drejtë, jo të drejtë për drejtë, çfarë ndodh në Shqipëri pas këtyre zgjedhjeve? Jo, është një ndikim i cili është ndikim i përgjithshëm, sepse ka një frikë në këto zgjedhje, për shkak të sistemit analogjik, mund të kemi në Greqi pas stabilitet politik. Dhe kjo nuk intereson Shqipërisë, as Ballkanit jo, se ky pas stabilitet nuk e di ku do shkoj. Një shtet fqinj i cili nuk mund të funksionojë rregullisht për arsye të pasabilitetit politik, natyrisht nuk është mirë as për Shqipërinë. Ky duhet efekti parë i anës negative. I anës pozitive, ne shikojmë që shumë gjëra me Greqinë po ecin mirë, shumë gjëra nuk kanë ecur, ka dhe keq kuptime që duhet zgjidhë një ditë. Ti jam shumë mirënjohës, Luan, për këtë intervistë. Faleminderit shumë dhe bravo ju, Gjensil, edhe ty personalisht, edhe Euronews-it, që merr mundimin që ka hapur dhe këtë dritare për shqiptarët e Greqisë. Faleminderit shumë. Jeni mirë. Thimi, Gjensil, shkëmbi, shumë faleminderit për këtë raportim të parë, të dytë më saktë, po do jemi sërish në vijim me të tjera personazhe, kështu që faleminderit shumë Gjensil Shkëmbi dhe zoti Luan Zyka.